Përse Baton Haxhiu iku nga Kosova sa po mori pushtetin Albin Kurti dhe u strehua tek Edi Rama. Ish udhëheci i televizionit Devolve Klan Kosova Baton Haxhiu, sa po Albin Kurti mori pushtetin dha dorëheqjen nga pozita që kishte në kompaninë televizive të vëllezërve Devolli. Këtë e bëri duke u zëvendësuar nga Adriatic Elementi. Baton Haxhiu, miku i kryeministrit Rama, iku për në Shqipëri duke u angazhuar për në shtetin shqiptar. Haxhiu ka në pronësi edhe portalin Albanian Post. Ditëve të fundit Baton Haxhiu është intervistuar edhe nga SPAK në Shqipëri. Nuk dihen ende arsyet se pse këta të fundit e intervistuan dhe sa ndërlidhet ky intervistim edhe me deklaratat publike që kishte me kryetarin e Tiranës Erjon Veliaj, për cilën Haxhiu në një debat televiziv tha se i njëjti është bërë dëshmitar i SPAK. Baton Haxhiu ka marr pagë mujore 14.800 euro si drejtori marketingut në Spitalin Amerikan. Ende nuk dihet se si i njëjti ka arritur të ketë këtë rrugë marrëmendëse të paparamendueshme për çdo shqiptar anë trojeve shqiptare. Haxhiu njihet edhe si shqiptar i afërt me presidentin serb Aleksandar Vučić. Bile në një rast, presidenti serb në mesin e shumë të pranishmëve shkoi dhe e përshëndeti tek ulësja ku qëndronte Haxhiu, duke shpërfaqur kështu raportin e afërt me të.